Mirë, ndalimet e Partia Socialiste ka mbyllur në fakt vitin apo sesionin e kaluar parlamentar me një ndryshim në krye të kuvendit. Largohet zonja Nikola, vjen një zonjë tjetër Spiropalit, Auland Balla lë ministrin e rendit, kalon në vendin e zonjës Spiropali për raportet që ka shteti, qeveria me parlamentin, ministri rendi vjet dikush tjetër, emra teknicien shumë të mirë, por jo politik. Dhe duket se e ka nisur duke forcuar parlamentin. Flitet dhe të dielën do ta shojmë tamam, unë nuk mund të them burimet për lëvizje emrash, do të ketë lëvizje të qarqeve, thuhet që do ndryshoj Shkodra, do ndryshoj Fieri, Elbasani gjithashtu. Si të duket Partia Socialiste e kësaj radhe në qeveri, kërkon mandat katërt? Partia Socialiste ndoshta është pak më e qetë, ndoshta edhe pak më e lodhur në fakt, e konsumuar nga pushteti. Por kjo pjesa e qetësisë i duket, se duket edhe tek elementet pasaj kur praktikisht shndrohet në një lloj injorimi të atyre që mund të jenë shqetësime të mëdha të publikut. Praktikisht u çdo 2-3 ditë kemi nga një skandal të madh dhe asgjë nuk ndodh. Thjesht një skandal mbulon tjetrin. Njerëzit në një farë mënyrë janë edhe të mpirë, të lodhur dhe një pjesë e konsiderueshme e shqiptarëve thjesht e kanë pranuar situatën ashtu siç është dhe thjesht pranojnë atë vendin e punës që kanë ose më saktë rrogën që marrin në shtet në kurriz të taksapaguese. Pa e vrashur mendje pasaj se çfarë impakti ka kjo lloj qeverisje për Shqipërinë. Kështu që në këtë lloj situate me këtë lloj sigurie që një pjesë e mirë e këtyre votave do të reflektohet në zgjedhjet e ardhshme, pastaj natyrisht që është pak më e qetë. Ktu barra e sfidës është në duart e opozitës, por opozita nuk është në ditët e veta më të mira, kjo është e qartë. E herë të kryot përshtypje që edhe vetë opozita është mpirë pak nga fakti që edhe brenda saj një pjesë e atyre që pavarësisht që janë aty dhe ka shkuar pas Berishës dhe kanë të qartë që shanset për të ardhur në pushtet me Berishën krye janë çdo ditë më të pakta. Dhe kjo nuk është shumë motivuese për vetë, ata që janë përfaqësuesit të PD-s, lere pastaj më për ata që do duhet i votonin dhe të frymëzoheshin prej PD-s në këtë situatë. E kuptoj, megjithatë, oferta opozitare, mendon që do të jetë një ofertë të paktën me një pjesëmarrje në parlament të lartë, sepse ajo që unë kam thënë dhe sezonin e kaluar do vazhdoj ta them këtë sezon është që jo vetëm që mund të humbasin, por mund të humbasin edhe me shifra historike, duke i dhënë pastaj një të drejtë letësisht për ndryshime kushtetuese etj etj. Pra nuk mund të jetë as opozit bllokuese më. Mendojnë që të paktën do të jetë bllokuese dhe bindëse.